Për të folur natyrisht në lidhje me këto zhvillime, në studio është zoti Arben Çeiku, diplomat, mirë se erdhe, kënaqësi që kam në studio. Përpara se të nisim për Kosovën, do doja një impresion për Kadaren. Janë 3 ditët e tij derisa nesër ta përcjellet banesën e fundit. Pika e tij natyrisht është një pikëllim i madh, nuk e di, një përjetim, një është ajo që nëse më lejohet të perifrazoj të shprehjen e Kadares, ra ky morte u pam. Në fakt, se këshim menduar që ra morti Kadares edhe vërtet edhe në këtë ditëzi do ishim më të unifikuar në vlerësimin e një figure të madhe kombëtare, një simboli kombëtar, por natyrisht edhe për të parë brenda vetes edhe për të korrigjuar vetë vetën në raport me shkrimtarin, sepse shkrimtari nuk ka çfarë korrigjon, vepra e tij është aty dhe flet vetë. Do të ishte më mirë ndoshta organizimi i gjithë ceremonisë dhe ndërhyrja e shtetit duhet të ishte pak më serioze për mendimin tim, sepse Kadare nuk psoi një aksident automobilistik, ishte aty edhe qëndronte para nesh në atë përditshmërinë e tij të kafes së mëngjesit duke pritur. Të gjithë e dinin atë lokal që mund ta gjeni, mund ta shikoni. Pikërisht u kthy në një lloj miti dhe të gjithë lexuesit, njerëz të njohur, të panjohur, të famshëm, jo të famshëm, që dëshironin ta preknin të gjallë Kadarenë patën mundësinë. Të takonin. Si thosh, ai u vendos aty që përballë të gjithëve për t'i respektuar të gjithë edhe nëse kishin ndonjë breng gjatë gjithë këtyre dekadave, ta hiqin atë breng dhe ta preknin nga afër, ta takonin shkrimtarin, të bisedonin me të. Dhe duhet të ishte bërë një përgatitje pak më serioze. Për mendimin tim, dërgimi i tij në Tufin nuk besoj që është çësia më e mirë që duhet kishim bërë. Disa gjëra të vërteta duhet thënë që në fillim. Jo, të rezervohemi se nuk dim vullnetin e familjes ti. Do të duhet të respektuar. Nuk e di, un po flas. Kjo rezervë, nuk po flas nga këndvështrimi im. Di që motra e tij është në sharr, familja e tij sigurisht duhet të respektuar vullnetin e saj, por gjithsesi rezervoj të drejtën time si lexues edhe si një njerëz që e ka takuar disa herë që do t'i bëjnë deri kombit një vend nderi për Kadaren dhe për shumë figura të tjera, jo vetëm për atë. Duhet të bëhemi pak serioz në vlerësimin e kulturës sonë kombëtare, do të kemi një vend ku të jenë të gjithë figurat që kanë dhënë për këtë komb, me të cilët krenohemi kur duhet edhe pastaj kur është fjala për të dhënë respekt edhe nderim, bëjmë sikur se kemi mendjen edhe bëjmë gjëra me nxitim. Pra do të jemi të pjekur se tashmë jemi mbi 100 vjet shtet dhe do të edhe në sytë e botës duhet të tregojmë se si i vlerësojmë ne figurat tona. E kuptoj. Flasim pak për Kosovën, për cilën në fakt duhet thënë që Kadare ka qenë një ndër mbrojtësit e saj më të mëdhenj në ditët më të errta dhe vepra e tij do analizohet. Ata që e lexojnë për ciptas dhe diagonalet vazhdojnë ta lexojnë kështu, por njerëzit nuk duhet harrojnë momentet kyçe të qëndrimeve të tij të forta për të mbrojtur Kosovën dhe për të mbrojtur identitetin ton europian. Dhe për këtë duhet mendoj që janë dy momente, të cilat siç e thash, historia do merret me to edhe do studiohet, por ne do të flasim për Kosovën cilën ai e mbrojt me erëtat e saj. Nëse më lejon vetëm shkurt fare, edhe në bisedat që kam patur, duke qenë se un kam shërbyer në Kosovë, pjesën më të madhe të bisedave e ka marrë Kosova dhe debatet e tij filozofike, intelektuale në një rrafsh që nuk arrinë të tjerët. Pra ai u ballafaqua me elitën intelektuale serbe e cila synonte ta zhdukte, të themi, ekzistencën e tij. Pra ta injoronte ekzistencën e intelektualëve shqiptar që mund të përballeshin atë. Pikërisht, ne nuk kemi patur akademik të nivelit Kadares, të themi që të ballafaqohen që nga Parisi, pra nga zemra e Evropës të ballafaqohen dhe të hedhin poshtë tezat e serbomdha, apo të Naçertanjes, apo të Akademisë Serbe, kështu që Kosova sigurisht që nderon në këtë rast edhe një hero të vetin që ka luftuar për lirinë e Kosovës edhe për shtetësinë e saj. E vërtet, Kosova nesër ka shpallur ditësie sepse e ka vlerësuar, e ka bërë qytetar të saj. Ndoshta shqiptarët e Kosovës e din edhe më mirë akoma se në ditët siç e thash të errta ka ditur të mbrojë nga Parisi kudo ku ka qenë Kosovën dhe gjithçka që ajo përfaqësonte. Mirë, flasim tani për ecurinë e dialogut. Vim tek tema praktike, dialog, ecuri, dy palë, tre palë, nuk ulemi, ulemi duket sikur po bëjmë një bisedë të ribërë. Deja vu janë pyetjet, por unë dua ta nis këtu. Treshja negociatore ndrohet. Pra, zonja Kalas, që më sjell mendje një
soprano të famshme me fam botërore, do të jetë që nga tetori. Krye negociatore, kryeministra e Estonisë, ka pasur qëndrime të mira për Kosovën, këtë duhet ta themi, dhe pritet të ndrohet edhe Lajçaku dhe Peter Stanon, mos gaboj. Dhe kjo gjë do të sjell një ndryshim të ri. Tani, këta tre persona që kanë sjell deri këtu dialogun, kanë vendosur masa nga Bashkimi Evropian. Nuk kanë pyetur për këto masa, të themi në gjuhë praktike dhe të drejtë për drejtë, as Kosova, as Serbia. NATO ndodhet në Kosovë me trupat e KFOR-it, Serbia hynë në Banjsk. Ndodh incidenti i Banjskës, arratiset dhe është akoma e shpalur në kërkim njeriu që organizoi. Mendon që triumvirati i ri që do drejtoj këtë tryez, duhet të ndryshoj qasje se duket se me këto lloj presionesh asnjëra nga palët nuk është se po vjet në presionin final për të lëshuar pe? E kemi diskutuar dhe kam thënë që dialogu Serbi-Kosovë për shkak të bilancit që ka, një bilanc minimalist, një bilanc që më shumë të ngjan me një statu quo ose sa me një zhvillim dhe një produkt konkret, duhet reformatuar në të dyja rrafshet, në përmbajtje dhe në formë. Dhe kur kam thënë për në formë, kam patur parasysh ndryshimin e emrave negociatorëve që kanë lehtësuar themi dialogun Kosovë-Serbi. Dhe në përmbajtje për shkak se kemi shumë marrëveshje të nënshkruara, të pazbatuara kryesisht nga ana e Serbisë. Natyrisht kemi edhe marrëveshje për cilat është zotuar Kosova të zbatojë dhe nuk i ka zbatuar. Tani ke fjala për një enumeracion të bilancit se kush më pak e kush më shumë ka zbatuar. Ne dim që Serbia është ajo që nuk ka zbatuar marrëveshjet, e ka injoruar Kosovën, shtetësinë e Kosovës, e ka injoruar në tryezë, e ka injoruar publikisht, e ka injoruar me akte dhe e ka provokuar dhe me incidente si ai Banjskës. Pra, në gjithë këtë kapitull të dialogut Kosovë-Serbi, ku Bashkimi Evropian ishte kujdestar, nuk ka sjell ndonjë gjë konkrete që themi që i ka afruar dy vendet, apo ka ndihmuar Kosovën, përkundrazi i ka dhënë pak më shumë hapësirë për të rimarë pozicione ndërkombëtare Serbia. Si në raport me Bashkimin Evropian, ashtu edhe me Shtetet e Bashkuara, dhe duke përfituar sigurisht në krahun lindor me Rusinë dhe Kinën. Pra, duhet që dhe uroj që kjo treshe që do vjere tjetë më e mirë dhe unë besoj që do tjetë pak më e mirë. Do ndryshoj qasje më ndonë dhe në favor të Kosovës, apo do ndryshoj qasje për dialogu në dy palve? Shiko, këtu nuk duhet të kufizohemi vetëm në atë çfarë ne kemi interes primar Kosovën, por duhet të shohim një plan pak më të gjerë, po kërcënohet stabiliteti dhe siguria në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Një tension dhe një konflikt mes Kosovës dhe Serbisë nuk lë anash asnjë nga shtetet e tjera. Dhe para 10 vitesh kur ka filluar dialogu, as nuk mendohej që Ballkani Perëndimor, Serbia e tjerë do të ishin një kërcënim. Pra, atëherë nuk beson të askush që Serbia do kërcënoj me ushtri në kufit me Kosovën apo do të përdor një gjuhë të tillë. Kemi parë një Serbi shumë të urt, shumë të edukuar dhe në tryez me Kosovën, duke nënshkruar marrëveshje, duke u zotuar për zbatim marrëveshjes dhe kështu me radhë. Dhe kupto, qëllimi ka qenë gjithmonë për të përfituar në raport me Bashkimin Evropian dhe për të krijuar një urë komunikimi me Shtetet e Bashkuara që e pati. Tani, aktorët e ri të Bashkimit Evropian dhe besoj edhe të Shteteve të Bashkuara pas nëntorit do të ndikojnë për ta rimarë këtë temë edhe besoj që do ta reduktojnë në një prakticitet në zbatueshmërinë e disa çështjeve marrëveshjeve të nënshkruara, sigurisht duke parë dhe anekse që mund ta lehtësojnë zbatimin e tyre. E kuptoj, por gjeopolitika përmendet. Gjeopolitika është që Serbinë Bashkimi Evropian e do këtej, sepse mendon që ndikimi rusë është më i fortë, Serbia e luan fort në fakt këtë tezë, duket si kur i thot, shiko se po e prishët me mua unë ja ku e kam Rusinë, edhe duket si kur vazhdon të luaj. Ndoshta kjo acaron Kosovën, acaron ndoshta dhe Albin Kurtin, i cili momentet të veçanta dhe të caktuara, thot po pritë se kjo po luan fort me Rusinë, nuk s'kam që të luaj unë me destabilitetin atëre. Hajde të gjemë, mendoni që kësa i radhe qasja do tjetë e ndryshme për tiro në kokë pikërisht kërë dy momenteve, se duket si kur në thelb, këto janë tensionet e vërteta. Shko, përvërsi se me diplomacit anë jajtë e taj gjejme, përpunojmë si të duan frazën. Ne kemi dy aktor të fort politik, dhe njërë në anë kemi Vučić, në anë tjetër kemi Zotin Kurti, i cili e përsëris duhet
rishoh dhe të korrigjoj shënjesën e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara mm-hmm. dhe sigurisht edhe me Bashkimin Evropian që janë dy partneret kryesor të Kosovës. Në raport me NATO nuk ka çfarë shton, sepse vetë NATO është e kujdesshme për sigurinë e Kosovës dhe të rajonit, por në raport me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian mendoj që zoti Kurti duhet të shikojë ende hapësira të pashfrytëzuara dhe duhet të korrigjojë disa nga qaset e tia që kanë qenë më shumë një retorik politike se sa një prakticitet i një uthesi të një shteti në nevoj. Zgjedhjet e arshme, sigurisht, zgjedhjet e arshme në Britaninë e Madhe do të ndryshojnë qasjen, do të mendoj se do të andihmojnë më shumë zotin Kurti laboristët, të cilët mm-hmm. do të vinë në fuqi. Se sa konservatorët. Ka një raport pak më të afërt me laboristët. Edhe qasje e re e lidershipit të Bashkimit Evropian. Ti marrë me ratë, se Franca ka dhe një round, por deri tani duket se është Lëpeni. Një Francë e djathtë. Pikërisht, pra këtu do të vim në ato pozicionet e vështira dhe navigimin e vështirë të zotit Kurti dhe të Kosovës në raport me dialogun. Thelbi i dhe qelësi i gjithë kësaj zgjidhje mendoj që është Washingtoni. Përfundimisht. Dhe Washingtoni, shkojmë të Washington sepse Biden-Trump. Nëse Biden nuk të rriqet, nëse dhe mund të të rriqet, por ne i pam rezultatet e debatit parë, një administratë e re Trump, kujdes, çfarë do të thotë për Kosovën? Një administratë e re Trump është një kapitull edhe i njohur dhe i panjohur. Mm-hmm. Është i njohur për shkak të rrezikut që të paketës së ndarjes dhe lehtësisë me cilën këshilltarët e Trump ose vetë administrata Trump në një farë mënyre e trajtoi këtë propozim. Ne dim qasjen praktike të presidentit Trump mm-hmm. në raport me krizat, qoftë me atë që i referohet Ukrainës, sepse nuk ka ndonjë formulë magjike për zgjidhjen e krizës e luftës në Ukrainë. Thjesht një marrëveshje ku një Rusia të marrë një pjesë të Ukrainës dhe Ukraina të bie dakord me këtë zgjidhje. Ashtu si u ofrua dhe për Kosovën, që shkëmbim territorish. Shkëmbim territorish, dhe kjo është një prakticitet i presidentit Trump që nuk e ka fshehur dhe edhe analiza që ka bërë së fundi Daniel Server i John Hopkins. Granel, rikthimi i Granelit në rajon. Nuk do të thotë vetëm thjesht Granel, por edhe personazhe të tjerë që mund të ofrojnë me idenë një zgjidhje dhe sepse ka edhe një gjë. Në këtë qasje radikale ka ndihmuar edhe dobësia e Bashkimit Evropian dhe gjithë ky proces i deri tani që. Duhet të pajtohemi që deri tani ka patur një statu quo, që s'ka prodhuar asgjë. Dhe pyetja shtrohet, do të qëndroj prapë në statu quo dhe nuk e dim se çfarë rreziku do ketë në të ardhmen Ballkani Perëndimor edhe sigurisht thelbi i problemit Kosovë-Serbi, apo do të shkohet drejt një zgjidhje që do të jetë një kompromis i dhimbshëm. E kemi dëgjuar disa herë këtë tokë fjalëshin kompromis i dhimbshëm. Pra, deri tani është shmangur kompromisi i dhimbshëm. Deri tani është parë vetëm çështja e asociacionit të komunave Zajednica, si Zajednica si një kompromis po, i dhimbshëm. Po jo shkëmbimi i territoreve. Por shkëmbimi i territoreve vjen si një qëndron aty pranë si një kërcënim. Dhe unë kam shprehur disa herë që nëse nuk do të ketë një zgjidhje të shpejtë, dhe ka humbje kohë, kjo është gjithmonë në disfavorin e Kosovës, nuk është në favor të saj. Një pyetje që ju mund t'i përgjigjeni si ta shikoni ju të arsyeshme, por unë do ta bëj pyetjen. Ju jeni për një shkëmbim territoresh dhe një zgjidhje afatgjate që ndryshueshme mes dy vendeve, apo jeni që në emër të këtij mos shkëmbimi të territoreve, le të vazhdojë kjo status quo me turbulencat caktuara, të cilat e nuk e dim ku na çojnë? Shiko, shkëmbimi i territoreve nuk është një zgjidhje afatgjatë. Unë besoj që shkëmbimi i territoreve është një tezë e të kaluar. Unë mendoj se hapësira për një zgjidhje në tryezë. Mendoj se presioni ndaj Rusisë, Serbisë nuk është bërë i mjaftueshëm siç duhet dhe do të ishte një kuti pandore teza e ndryshimeve të kufirit dhe shkëmbimit territoreve. Në qovë se shkohet në ndryshimin e kufive, pra vim në tryez me tezën e ndryshimit të kufive dhe shkëmbimit të teritoreve, është prekur një nga parimet, një nga 5 parimet e grupit të kontaktit, që ishte mos ndryshimi kufive, mos bashkimi me një shtet tjetër e kështu me radhë. Nëse bie një pikë e tillë, atëherë do hapen edhe tezat të tjera, pse jo bashkim me Shqipërinë. Që nëse do hapet ky kapitull, rezervojmë të drejtën, sepse
kur kemi thënë që Kosova të jetë shtet, dhe Rugova e ka thënë, ky është kompromisi ynë, kombëtar, që Kosova të jetë një shtet më vete, jo një shtet i bashkuar me Shqipërinë. Atëherë, në qoftë se Kosova do të coptohet në tryezë, çfarë shteti mbetet? Atëherë do hapen kapitujt të tjerë, do rrezikohet edhe Maqedonia e Veriut. E kuptoj. Ju thatë që kjo është një tezë e kaluar. Mendoni se me rikthimin e Trumpit, kjo është një tezë e kaluar apo mund të rikthehet në tryezë? Kjo mund të rikthehet në tryezë, por rikthehen dhe konfliktet. Unë mendoj që rikthimi i kësaj teze rikthen konfliktin. Rikthen konfliktin në Ballkanin Perëndimor, sepse nuk është vetëm çështja e Kosovës. Në qoftë se futemi në precedentin e ndryshimeve të kufive, ky precedent do prek sigurisht Bosnjë-Hercegovinën, do prek edhe shtetet të tjera të Ballkanit Perëndimor dhe do të shkojë drejt një ravizimi të gjithë shteteve. Dhe unë nuk e di nëse Bashkimi Evropian ose elitat evropiane janë të përgatitur për të menaxhuar kriza të tilla. Do jetë Ukraina lakmusi për të kuptuar se si do veprohet me tjerët? Absolutisht po. Në qoftë se Ukraina në moment që të vendoset paqja me kusht që sipër Dnjeprit, lumit Dnjepër, do ketë territoret që përgjithsisht janë në okupimin rus apo janë në kontrollin apo të dëmtuara nga Rusia, po këto territore do t'i jepen Rusisë si kompensim për paqen, sigurisht që ky do të lexohet si një sinjal shumë i fortë në Ballkanin Perëndimor, ku kemi një paqe të vendosur në një mënyrë, themi të sforcuar me prezencën e NATO-s, por nuk është një paqe që buron nga brenda, pra nuk kemi një marrëdhënie të serbëve dhe të shqiptarëve, nuk kemi një stabilitet të qëndrueshëm, edhe kërcënimet që vijnë nga Maqedonia e Veriut për një përzierje të nacionalizmit ose ankthave dhe frikave dhe tensioneve etnike në Maqedoninë e Veriut janë aty gati. Nëse do të kemi një ndryshim të tillë. Me një mbas një hapësirë publicitare do të vazhdoj bisedën me zotin Çeku sepse do të zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut. Kërcënohet marrëveshja e Prespës, thon grekët. Dhe nga ana tjetër, diktatit bullgar ne nuk i nënshtrohemi, thot kryeministri i zgjedhur, kur duhet të përfshinë në fakt në preambulën e re kushtetuese edhe elementin bullgar në shtetformimin e Maqedonisë së Veriut. Këto dy momente do t'i trajtoj më njëherë pas hapësirës publicitare. Kthehem në studio, vazhdoj bisedën me zotin Arben Çeku, diplomat. Dalemi në Maqedoninë e Veriut, një qeveri e re, e cila qoftë presidenti, qoftë kryeministri, duket sikur ngurojnë të thonë termin Maqedoni e Veriut. Çka ka nxitur një lloj tensioni tek grekët që mendojnë që po shkelet marrëveshja e Prespës. Si e shihni? Është e qëllimshme? Është ende nuk po e kuptojnë që janë në qeveri dhe se çfarë përfaqësojnë, flasin me gjuhën e opozitës? Si u duket kur ishin në opozitë? Pra si u duket ju? Tani duhet i kuptojmë se u bë një fushatë e gjatë. Ato kanë qëndruar 8 vite në opozitë dhe në një farë mënyrë kanë përdorur të njëjtën retorikë. Dhe është shpejt të mendojmë se ata mund të shkëputen më njëherë nga kjo lloj fushate politike që bën. Mendoj se brenda një kohë të caktuar do vihen në shinat e normalitetit dhe shenjat janë dhënë sigurisht në marrëdhënie me Greqinë, në marrëdhënie me Bullgarinë. Unë nuk besoj që leadershipi i ri i qeverisës në Maqedoninë e Veriut do hyjë në një kurs konfrontimi me Greqinë apo me Bullgarinë apo edhe me shqiptarët. E kuptoj po. Unë besoj se pasi të kuptojnë përgjegjësinë e tyre dhe përgjegjësinë e tyre kushtetuese dhe shtetërore në raport me jo thjesht me institucionet vendore, por edhe me partneritetin ndërkombëtar, do kuptojnë dhe jo thjesht gjuha duhet moderuar, por sjellja dhe bashkëpunimi. Marrëveshjet e nënshkruar me Greqinë si marrëveshje Prespës apo marrëveshjet e tjera nuk kanë kthim mbrapa dhe kjo është thënë në një farë mënyrë edhe zyrtarisht. Edhe presidentja që hoqi para ca kohësh gjuhën shqipe nga faqja e saj zyrtare ka rikthyer gjuhën shqipe në faqe. Çfarë do thotë se gradualisht do vihen në normalitet. Kjo qeveri do ketë sfidat e saj të brendshme dhe të jashtme. Një nga ato është gjetja një zgjidhje me Bullgarinë. Bullgaria e ka bërë të qartë se nuk do të ketë tërheqje nga kërkesat e saj, ashtu si ka një lloj konfrontimi dhe një përplasje për minoritetin bullgar në rajon, sidomos në Shqipëri dhe në Kosovë, ku duket qartë që Bullgaria për interesat e saj sigurisht që ka ofruar lehtësira për shtetësinë bullgare dhe maqedonët që dikur kanë patur pasaporta maqedone i kanë ndryshuar dhe kjo
Po shto numrin e parkicës. Po të krijoj një lloj tensioni të panevojshëm, është një furtunë në gotë. Për mendimin tim, qeveria e re e Maqedonisë është në pritje të një vendosje të marrëdhënieve me administratën e re të Bashkimit Evropian. Partia VMRO është një parti antare partive popullore europiane, një grupit shumë të madh politik në Bashkimin Evropian që siguron stabilitet edhe në raport me Greqinë, me vendet fqinje. Sigurisht se cili kryeministër, çdo politikan përdor një retorikë të caktuar, gradualisht do të shohim që Mickovski do të jetë një do kuptoj që tani është kryeminist dhe jo më lider opozite. Do kuptoj që është një kryeminist sepse në fund fundit po marrin fondet nga Bashkimi Evropian, ju e dini sot doli ajo paketa e dytë 1.2 miliard me sa pam që ishte. Dhe të gjithë këto pasi të bëjnë takimet e para zyrtare, pasi të do ulen, do vinë në termat e dur. Sicila pal po përpiqet të fitoj pak politikisht. Pra ju është një kështu këto dy incidentet vogla le të themi apo gabimet, voglat korrigjueshme? Jo, janë shikoj, le të konsiderojmë teka politike dhe në thelb secili ka një elektorat të caktuar që don ta mbaj, por në anën tjetër ashtu si e shikoj, unë nuk ka një hap serios për të qeduar ose për të larguar nga detyrimet që ka Maqedonia e Veriut. Nga agenda me cilën ka ardhur deri tani. Pyetja e fundit është faktori shqiptar. Si në qeveri, si në opozit, duket se ka një ndasi dhe është theluar për çarja mes opozitës shqiptare dhe faktorit apo elementit qeveri bërës, përsa i përket qeverisë Maqedonisë. Taravari madje e shkoj deri atje sa tha ju, më keq se ç'po bëni, nuk do të mund të bëni, të krahasojmë atë robotin amerikan që kalon në një e shtyp, thot, është një merë, do të thënë, komande dhe vazhdo në mënyrë automatike, s'po kuptoni të merë një këthesa. Nëse, në opinionin tuaj, si duket raporti, faktori shqiptar, raporti opozit-pozit, a ka ndo një element me styri që jemi shqiptar dhe të bashkunojmë, apo gjithë shka tashmë janë shumë bururat? Në fakt, ka patur një lloj befasie në krahun e opozitës së tanishme, pra të BDI-së, e cila Aliametit, nuk e kanë pritur që vërtet mund të dalin në opozitë dhe është ai hutimi i parë se si të akomodohen në opozitë, nuk është e lehtë. Sa po kanë filluar të largohen nga zyra dhe nga institucionet, do doja që të mos kishte një revansh nga pala që është pjesë marse në qeveri, pra të mos ketë një betejë ndër shqiptare. Unë mendoj që kanë shumë punë për të bërë edhe pa bërë një luftë të brendshme politike. Endësh herët janë në fillime, nuk mund të paragjykohet e gjithë ajo kohë e qeverisë së BDI-së, pra nuk duhet të merren anët pozitive, sigurisht duhet korrigjohen edhe anët negative. Mendoj se duhet të rikthehet një dialog, duhet gjendet një mënyrë që të ketë një dialog brenda shqiptar, sepse në fund të fundit asnjëri nuk e ka monopolin e përfaqësimit të interesave të shqiptarëve. Gjithë duhet të punojnë për një përfaqësim më të mirë të këtyre interesave dhe i takon edhe opozitës tashmë që të përfundimisht të formatojë qasjen e vet në raport me qeverinë, në raport edhe me faktorin shqiptar që është në qeveri, por edhe partive që janë në qeverisje, të cilat ende janë një kuartet, por nuk janë një grupimi mirë fillt, nuk janë të shkrirë në një parti politike, nuk ka një lider të caktuar, sigurisht që edhe ata kanë ende ato vështirësitë e veta për të ndërtuar qasjen me opozitën. Është një fillim, duhet të presim vazhdimin, natyrisht e thash edhe një herë që vënje drejtësisë, pushimet nga puna, largimet nga puna, për shembull nuk më erdhim fare mirë që një ministri i caktuar me një herë, ditën e parë të detyrës, shkarkoj një drejtor që ishte shqiptar, mund të shkarkon të edhe pas 3 ditë që e la vjenë. Kështu që uroj më të mirën dhe të gjithë kanë eksperiencë dhe përvoj për të bërë më të mirën për shqiptarët. Ju falenderoj shumë, zoti Çeku, për gjithë opinionet që ndatë në studion tonë, isha me diplomatin Arben Çeku.